Programi im poshtëm përmban dramatizime. Disa prej emrave janë ndryshuar për të mbrojtur identitetin. Zbuloni të dhënat, ndjeni emocionet. Kodi blu, kodi blu. Zbuloni një mister mjekësor pas pak në urgjencët të misterit. Ndihmë. Ky ishte një rast i çuditshëm i cili kërkoi vite për t'u kuptuar. Ai nis me një nën të dëshpëruar që çon djalin e saj 6 vjeçar në grahmat e fundit në urgjencë. Ky nuk ishte një misteri zakonshëm mjekësor. Simptomat ishin të çuditshme dhe asgjë nuk dukej normale. Fluskat rreth gojës së fëmijës tregonin një virus herpesi. Krizat e frymarrjes e rëndë shtynin mjekët drejt diagnostikimeve të gabuara. Këtu ka pjesë të dëmtuara. Ndërsa brenda gojës i kam keq. Po i bie lëkura. Kur ky rast ju ofrua kapitullit fundit, ishte bërë vërtet i paharrueshëm për mjekët. Unë si pediatër e kisha të vështirë sepse nuk kisha shenja që të më ndihmonin për diagnozën. Somebody help me. Ndihmë, ju lutem. Nuk ka gjë, do të shërohesh. Ndihmë. Ishte 17 shtatori i vitit 1995 në një qytet të vogël kufitar të Kalifornisë. Vera e nxehtë ia kishte lënë vendin vjeshtës, akoma më të nxehtë, kur Sandra Milleri shkoi në urgjencën e zonës me djalin e saj të vogël, që i ishte përkeqësuar frymarrja. Djali im është smur. Ricky ndjente dhimbje të jashtëzakonshme në çdo frymarrje që bënte. Goja i ishte lënduar dhe mbushur me fluska. Dhimbjet e stomakut i kishte shumë të forta dhe kishte vjell gjak. Jeta e pediatrit që do ta vizitonte do të merrte një kthesë të papritur. Kur e pash për herë të parë në urgjencë, kishte simptoma tipike të herpes stomatitis, një sëmundje me ethe dhe dhimbja rreth gojës dhe brenda saj. Testi i herpesit kërkon pak kohë. Merret një kampion nga goja. Ricky, hape pak mirë gojën, të lutem. Bravo. Dr. Hazely pa brenda gojës Rikit, ku vuri re mishet e dhëmbëve, të tharë dhe të mbledhur, shenjë dehidratimi të rëndë. Riki kishte frikë, ishte i dobët dhe i çorientuar. Merë frymë thellë, të lutem. Frymëmarrja e djalit ishte e rëndë dhe shtrënguar. Veç herpes stomatitisit, doktori dyshonte se Riki po vuante nga një krizë virale, por s'mund të përjashtoj as meningjiti. Erdha me një frym këtu. Përshëndetje. Ky është baba i Rikit. Sandra dhe Richardi kishin jetuar për 10 vjet bashk. Marrëdhënia e tyre kishte pasur luhatje dhe mbahej nga dashuria për djalin. E kishin të vështirë ta shihnin të vuante kështu. Analizat nuk treguan asgjë. Dehidratimi i Rikit mbetej mister. Mjekët mund të jepnin vetëm serum për ta furnizuar me lëngje dhe për ta mbajtur nën kontroll. Ka pasur kriza më parë? Po, disa herë. Ricky i kishte vuajtur për një vit nga krizët e herpesërshme, por kjo s'ishte diçka e zakonshme. Simptomat nuk dukeshin të njohura. E dija që ishte diagnostikuar me epilepsi, edhe vizitoi te pediatri neurolog për këtë. Edhe nëna e tij vuante nga epilepsie. Ricky kishte vuajtur nga dhimbjet e lëkurës së acaruar dhe problemet me frymarrjen për një muaj. Kjo ishte hera e tretë brenda kësaj periudhe që sëmundja u përkeqësua kaq shumë sa që ai duhej çuar në urgjencë. Sa herë që vinte në urgjencë, smerte do të frym, i përzihej, tregonte shenja dehidratimi dhe gojën e kishte të acaruar. Një mjek turni në urgjencë e vizitoi dhe i raportoi të dhënat doktor Hazelit. Vinin, i bënim teste, por ai sëmurej sërish. Kjo ndodhi vazhdimisht. U përsërit disa herë. Pastaj, pasi i jepeshin lëngje, ndonjëherë për disa ditë rresht, përmirësoi dhe dilte nga spitali. Goja po i përmirësohet dhe i shkëlqyer oreksi. Edhe skaneri, edhe analizat e gjakut dolën negative. Doktor Hazely nuk kishte asnjë ide se çfarë po e sëmurte Rikin. E shqetësonte fakti që nuk po gjente shkak për sëmundjen. Çfarë po i shpëtonte? Ai s'mund të bënte më asgjë, veç të dërgonte djalin në shtëpi. Ricky i donte të dy prindrit, por kishte një lidhje të fortë me nënën, që i qëndroi pranë natë e ditë në spital.
Rick ishte një fëmijë shumë i lumtur dhe energjik. Edhe kur ishte smur dhe sillej në spital, shëroi shpejt dhe bëi sërish energjik. Ricky u kthye në shtëpi dhe në shkollë tek shokët. Në këtë kohë babai i tij filloi të qëndronte për shumë kohë larg familjes, ndërsa Sandra filloi të lidhej gjithnjë më shumë me Rickin. Pikrisht atëherë kur u duk se Ricky ishte mirë, do që të shkojmë në park? Mirë, shkojmë, Ricky. Ricky. Pas një muaj të qetë, Ricky u rikthye në urgjencë. Ai u dërgua edhe dy herë të tjera në urgjencë gjatë 10 ditëve në vazhdim. Simptomat ishin të njëjta: jarg, skuqje rreth gojës, fluska, zakonisht kishte përzierje dhe ndonjë rrethe. Këto acarimet këtu dhe brenda gojës janë më keq. Hape gojën. Po i rripet lëkura. Menduam se mund të vuante nga ndonjë reaksion i rënd alergjik ndaj ilaçit që i dham për epilepsinë. Dhe ky reaksion quhet sindroma Stevens-Johnson, ku të rripet lëkura rreth gojës edhe ke skuqje. Duhet që t'ja heqim mjekimin me fenobarbital. Duket se nuk po funksionon. Do t'jap tegretol dhe do t'i bëj disa analiza. Ricky u shtrua në spital për 12 ditë, ku ju bën analiza të shumta si endoskopia me biopsi gastrike edhe të ezofagut. Me pak fjali morën biopsi nga ezofagu dhe stomaku. Ju bën një sigmoidoskopi, skaner, EKG, shumë analiza gjaku, si dhe u konsultua me një dermatologe. Prindrit e Ricky ishin gjithnjë të pranishëm duke u dhënë doktorëve informacionet që kishin mbi gjendjen e tij. Kishin kaluar 4 muaj me dhimbje. Kërkimi për të dhëna bëri që Ricky të vizitoi nga disa specialist. Ata kërkuan për në një rjedhje në kavitetin abdominal të Rickit, që mund të tregon të shenjat e hepatitit C, apendicitit, ma dje edhe në një sëmundje e stomaku. Rezultatet vetëm e shtuan misterin. Mjekët zbuluan vetëm se kalimi me stomaku dhe zorës së hollë ishte ngushtuar. Diagnoza e tij pas gjithë vizitave doli ulçer ezofagu, gastrit, ulçer gastriti dhe sëmundje lëkure në mjekër dhe kraharor. Pas vizitave 4 mujore dhe labirintit të dhënave, mjekëve u mbeti vetëm një katalog simptomash. Ai ka epiglotit dhe kjo ka mundësi të jetë shkaktuar nga të vjellat. Problemi i frymarrjes së Rickit i atribua acarimit të gjuhës dhe fytit. Dr. Hazley, pediatri i Rickit, nuk u bind nga diagnoza. Kjo gjë nuk shpjegon as sëmundjen dhe as krizat. Kjo ishte vetëm një tjetër diagnozë që i shtoi grupit të diagnozave pas zgjidhje. Nuk mbetej gjë tjetër, veç të dërgonin Rickin sërish në shtëpi. Asgjë nuk mund të shpjegonte të gjitha simptomat që kishte ai. As për mua dhe as për specialistët që njihja unë. Ishte diçka shumë shqetësuese dhe prejtëse. Kaluan ditë, javë, një muaj dhe pastaj një tjetër. Pas jetoj për 6 muaj makthin më të keq që mund të jeton të një nën, shëndeti i Rickit më në fundu stabilizua. Më e keqja kishte kaluar. U afroheshin pushimet dhe jeta shkonte mirë. Besa ishte thjesht një fazë kalimtare. Edhe ti ke qenë fëmijë me probleme. Na ke lënë shumë herë pa gjumë mua dhe baban. Ricky mbushte 7 vjeç dhe dukej sikur krizat tashmë kishin kaluar. Kur papritur Ricky mirje? Çfarë i dhe? Asgjë. Sëmundja u kthye më e rëndë se më parë dhe e dërgoi sërish në spital Rickin. Dhimbjet e tij të forta dhe tronditja emocionale e goditën drejt për drejt familjen. Edhe sa mund të duronte ai fëmijë. Në një cikël pafund të dhimbjesh dhe vuajtjesh, 7 vjeçari Ricky Williams kishte qenë 9 herë në spital brenda 6 muajve, duke vjedhur gjak, me probleme frymarrje dhe me acarime të dhimbshme. Simptomat i kishin lënë pa fjalë të gjithë mjekët. Po i rripet lëkura. Zgjidhja e problemit ishte para syve të tyre, vetëm se duhej parë me më shumë kujdes. Tashmë prindrit e djalit po mendonin sa i mund të vdiste. Biopsitë dhe analizat e gjakut nuk po jepnin asnjë rezultat përfundimtar. Ishte e lodhshme.
Po mendoja që kjo duhej të ishte ndonjë sëmundje e rrallë, të cilën nuk e njihja, sepse sëmundjet që njihja nuk i shpjegonin dot simptomat e tij. Po këtë shënja që janë? Nuk e di, kishte bashkë me njollat që i dolën. Shpjegimi vetëm i pranueshëm ishte gëlltitja e ndonjë substance që mund të shkaktonte djegje në gojë, ezofag dhe stomak. Kërkimi një shpjegimi shkencor për simptomat e Rikit po arrinte limitet. Kërkoi një trajtim më zhbirus dhe më praktik i çështjes. Tani duhej parë në shtëpinë e Rikit, shkollën dhe në çdo vend tjetër ku ai mund të kishte kontakt me diçka që mund të dëmtonte. Ja pat mjekrën. Po, kishte shenja. Po, kishte shenja të freska. Duke si kur kishte gëlltitur diçka kaustike. Po më forcoj gjithnje më shumë bindja, se po gëlltiste diçka që po e dëmtonte. Ishte ditëlindja e Rikit dhe gjatë 9 muajve të fundit, ishte vizituar nga 20 mjek të ndryshëm. Më fal pak. I pyeta prindrit se mos Riki kishte gëlltitur diçka në shtëpi që shkaktonte probleme në gojë, por ata kontrolluan shtëpinë dhe nuk gjetën gjë. Prindrit e Rikit dukeshin po aq të mërzitur sa mjekët. Ideja se ai po sëmurej nga diçka në shtëpi u ashtoi ndjenjën e fajit dhe të ankthit. Presioni kishte filluar të bënte punën e tij. Nuk ndihesha mirë me asnjë nga diagnozat, sepse asnjëra nuk ishte e ngjashme me sëmundjet që kisha parë. Prindrit e Rikit thanë se ai nuk gëlltiste asgjë në shtëpi, por doktor Hazely nuk u bind. Ai kontaktoi shërbimin e mbrojtjes së fëmijëve dhe u kërkoi të hetonin kushtet e shtëpisë. Për këtë ka fjalën. Shëndeti i tij u përmirësua shumë kur nuk ishte me kujdestarët. Por brenda 2-3 javëve u rikthye në urgjencë dhe prap kishte të vjella. Kush kujdeset për të? Ai vjen gjithmonë me prindrit, por ata duken të dashur dhe të dedikuar plotësisht ndaj djalit. Por Riki kishte edhe njerëz të tjerë pranë. Mund të ishte gjyshja ose dikush në shkollë, por nuk kishte prova për të urdhëruar hetime të mtejshme. Në atë kohë raportuan se ishte kryer një kontroll i plotë i shtëpisë për ndonjë element kimik që mund të shkaktonte djegje dhe acarimet në gojë nëse gëlltitej, por nuk u gjet asgjë. Pas hetimit të shërbimeve të mbrojtjes së fëmijëve, kaluan disa javë pa incidente. Riki kishte disa kohë pa kriza, kur mamaja e solli në urgjencë dhe lajmëroi se kishte pasur kriza në shtëpi. Ky rreth vicioz më në fund e kishte shtyrë doktor Hazelin të dyshonte se prindrit ose dikush pranë familjes ishte burimi i simptomave të Rikit. Mund të ishte kushdo që kishte kontakt me djalin. Kur analizat e gjakut të Rikit treguan nivele shumë të ulta të një ilaçi që duhet të merrte për epilepsinë, doktor Hazeli u përball me nënën e Rikit. Kam parë rezultatet e analizave nga spitali dhe gjatë vizitës së fundit të Rikit. Te Gretoli, në gjakun e ti ishte shumë i ullët, thuaj se i padalushëm. I ka pirë ilaçet? Po, pa tjetër. Por nëse Sandra dyshonte se ilaçet përshkaktonin simptomat, atëre nuk do t'ja jepte më djalit. Në fund të fundit, problemi nisi në kohën kur Riki filloi të pinte ilaçin. Kisha disa dyshime, por e kisha të vështirë emocionalisht të dyshoja seriozisht te nëna që dukej gjithmonë shumë e dashur me të birin. Djali dukej shumë i lidhur me të. Diçka ose dikush po ja shkaktonte të gjitha problemet Rikit. Pastaj djali e mori veten sërish, u kthye në shtëpi dhe çdo gjë dukej normale. Kaluan disa ditë pa probleme. Nuk mund të bëja asgjë tjetër në atë kohë. Mendova se për sa kohë Riki ishte mirë, nuk mund të bëja gjë tjetër veç ta ndiqja nga afër. Çfarë ke pikturuar, Riki? Tommy, my Tommy. Të dhënat tregojnë për diçka të qëllimshme kriminale. Të gjithë janë të dyshuar, vetëm se nuk ka as motiv dhe as mjete, vetëm mundësi. Gjërat duken pa kuptim, por shumë shpejt gjithçka do të ndryshojë.
Ricky Williamsi kishte duruar vuajtje të mëdha për mbi një vit. Kishte vuajtur nga ëndja e gojës, problemet me frymarrjen dhe dhimbjet e forta të stomakut. Kjo situatë kishte arritur pikën kritike. Shëndeti i tij përmirësohet shumë kur nuk është me prindrit. Pastaj 2-3 ditë më pas, ai vjen sërish në urgjencë me të vjella. Mjekët tani fillojnë të shohin me dyshim Sandrën. Problemi është se pjesa më e madhe e diagnozës bazohet te historia dhe këtu kemi një histori me probleme. Dhe të paplot. Babai, gjyshja apo dikush tjetër që ai takon në shkollë kanë akses tek Riki. Të japim 50 ml ciklizin. Pse mjekët nuk i kishin llogaritur efektet anësore të këtij ilaçi, kur çdo simptom e djalit ishte identike me reagimin alergjik të ilaçit? Riki po vilte dhe po nxirrte lënje me ngjyrë kafe nga stomaku, edhe doli se aty kishte gjak. Kjo tregonte se kishte rrjedhje gjaku gastrointestinal apo hemorragji. Nuk po gjej dot asnjë ven për serum. Ai është dehidratuar. Këto vena duhet që t'jenë zvogluar shumë. Filluam të dyshonim se Rikit po i jepte dikush diçka që i shkaktonte këto simptoma. Si është? Nuk e di, ka stomakun të trazuar. Por nuk ishte asnjë arsye të fortë për ta bërë djalin të vuante. As në shtëpi dhe as në trupin e Rikit nuk u gjen ndonjë helm. Pastaj doktori pa diçka që e tronditi rënd. Ai ishte gjithmonë fëmijë i lumtur, edhe kur ishte i smur i shndrisnin sytë. Gjatë vizitës, mënyra se si sillej me nënën kishte ndryshuar. Nuk kam përtaruar kurrë shikimin e tij, atë shprehi që kishte në fytyrë. Të trondiste vërtet. Hape gojën dhe thuaj A. Riki, ke pirë gjë? Tani bëu djalin mbar dhe tregoi doktorit. Ai kishte një shprehje të ndryshme. Ishte një trishtim i thellë dhe mohim, sikur kuptoi diçka që ishte vërtet e tmerrshme për fëmijët. Hëri ki bëhu djalin mbar dhe tregoi mjekut. Kisha dyshime të mëdha, por nuk isha asnjëri i sigurt. Por çdo gjë ndryshoi kur e ëma e solli në spital ditën e ditëlindjes. Ditëlindja e tetë Rikit erdhi pas një viti e një muaj, pa diagnozë përfundimtare. Unë si pediatër e kam të vështirë sepse ne mbështetemi te kujdestarët e fëmijëve, zakonisht nëna dhe babai, për të dhëna. Këtu përfshihet edhe besimi. Kur fillon të mendosh se njëri nga prindrit po dëmton qëllimisht fëmijën, atëherë po del jashtë kufive mjekësor. Kjo është diçka e vështirë për të menduar kur ke një marrëdhënie me këtë familje. I shkrova një letër grupit të mbrojtjes së fëmijëve ku i shtyja të bënin një vlerësim psikologjik të nënës së Rikit. Rihapja e timit bëri që departamenti i sherifit të kontaktonte zëvendës prokuroren e distriktit, Karen Gray, që pa me kujdes historinë mjekësore të Rikit dhe intervistoi mjekët e tij. Ajo nuk ishte e përfshirë. I shihte të dhënat me objektivitet dhe mblodhi faktet. Kareni vuri re një tendencë që e njohu më një herë. Më në fund pas dy vitesh abuzime kuptuam se djali po helmoi, por nuk e dinim se kush po e helmonte sepse fëmia kishte lidhje me më shumë se një njeri. Nëna e tij po jetonte në shtëpinë e prindërve, ndaj mund ta kishte bërë dikush tjetër. Për këtë arsye djali u mbajt larg nga të gjithë të dyshuarit. Donit më merrni djalin? Derisa të sqarojmë problemet. Ju besoj se doni më të mirën për Rikin, apo jo? Zonjush Fonder, ne kemi një urdhër gjykate. Nëse nuk bashkëpunoni, do të ankohemi dhe s'keni për ta parë më kurrë djalin. Ky ishte kapitulli i fundit dhe më i errti. Me fillimin e një hetimi të plot, misteri u zhyt në një mjegull gënjeshtrash dhe mashtrimi që fshihte zemrën e ftohtë që rrihte në qendër të tij. Sandra e dëshpëruar u rrëfye sepse mendoi me egoizëm se prindrit e saj do të merrnin kujdestarinë e Rikit. Nëna donte që fëmia të ishte nën kujdestarinë e familjes së saj, ndaj e pranoi se e kishte helmuar disa herë djalin. Ajo doli në përfundimin se po ta pranonte se e kishte dëmtuar djalin, atëherë ekzistonte mundësia që ai të qëndronte me familjen e saj. Ishte një ilaç ngjyroz. Ai e përdorte për të pastruar motorët edhe për të pastruar vajin nga çimento. Unë e përzija me supën e pulës apo diçka tjetër.
Herën e fundit ja shtova pak dozën. The last one I gave him just a little bit more. Mund t'i kem dhënë një lugë më shumë. One tablespoon more. Haje të gjithën dhe pastaj do të ham tortën e ditëlindjes. Ha tani bëu djalin bardh. Pastaj i vilte. Në fund, Sandra tha se e bëri këtë për të tërhequr vëmendjen e të shoqit. Ishin problemet financiare dhe emocionale në shtëpi ato që e larguan burrin prej saj. Hetuesit zbuluan se abuzimi me djalin filloi më një herë më pas. Duke dëmtuar djalin, Sandra do të takoj me burin e saj, një krimi pa imaginushëm dhe me pasuja të rënda. Nëna Erikit vuante nga një sëmundje e quajtur sindroma Münchhausen. Sipas kësaj sindrome, ajo shpikte një sëmundje të djali, ose e krijonte vetë për të tërhequr vëmendjen e burrit. She was in the belief that somehow they could get their relationship back together again if she just had enough time with him because apparently he would have nothing to do with her. Ajo besonte se mund të rilidheshin bashk nëse kalonte kohë mjaftueshëm me të, sepse ish burri nuk e takonte Sandrën veç rasteve kur ishte sëmur djali. Vështirësia e etiketimit të sindromave, si ajo e Münchhausen, është se njerëzit mendojnë se ekziston vërtet si sëmundje. Këta persona janë po aq të sëmur sa vrasësit serial apo përdhunuesit. Ky është një përcaktim i sjelljes dhe motiveve për këtë sjellje, por jo justifikim për të. Sandra Miller u akuzua për torturë dhe për 12 raste sjellje të rënda i fëmijëve. Ajo nuk e kundërshtoi akuzën dhe u dënua me burgim të përjetshëm me mundësinë e lirimit me kusht. Nuk habitem që mjekët të përshkruan si nën shumë të dedikuar e të devotshme, sepse kjo është diçka tipike e nënave Münchhausen. Kjo është e gjithë pjesë e shtirjes për të paraqitur veten para botës si njëri i dashur dhe i shqetësuar, kur në fakt ato shkaktojnë dhimbje dhe probleme te fëmia. Natyrisht, kjo e bën më të vështirë për të dalluar problemin, sepse duket sikur po përpiqen të sigurojnë ndihmë për fëmijën. Kafshët i mbrojnë fëmijët, madje duke rizikuar dhe jetën. Fakti që një nën abuzon në mënyrë të përsëritur një fëmijë të shkret, të pambrojtur e delikat, fëmijën e saj, tregon se ky njeri nuk ka mëshirë për të tjerët. Atësa i mungon diçka që e kanë të tjerët. Who doesn't have any feeling for others because she's missing something that other people have. Baba Erikit kërkoi kujdestarinë e fëmijës dhe e fitoi. Është e vështirë të thuhet nëse do të ketë pasoja afatgjata. Ai rrezikon të ketë probleme me ngushtimin e ezofagut dhe kur të rritet, rrezikon shumë të sëmuret nga kanceri i ezofagut. Ndërkohë që kësaj periudhe të erë të Rikit i erdhi fundi, tani fillon një kapitull i ri, kur ai mund të shpresojë për një të ardhme më të mirë. Lynn Mailemi po luftonte për vetjetën e saj, vetëm se nuk e dinte. Sa kohë keni që vilni? Ajo di vetëm që askush nuk e gjen dot se ç'problem ka. Dhimbjet e forta dhe vuajtja e kanë çuar në një situatë ekstreme. Një tuf diagnozash nga diabeti deri tek sëmundjet mendore e futën Linin në një udhëtim shumë të rrezikshëm dhe të errët. Destinacioni do të ishte diçka e pamendueshme. Thomas Mailem? Po, donim t'ju bënim disa pyetje. Ndërkohë që ky mister mjekësor filloi të zbulohej, të gjithë filluan të shiheshin me dyshim, edhe vetë viktima. Ishte një natë vere e vitit 1999 në këtë qytet të vogël jugor. Këtu do të lindë një mister vërtet vdekjeprurës. Tom Mailem vjen në urgjencë me gruan e tij të sëmur, Linin, një 47 vjeçare që punon si programuese kompjuterash. Ajo ka disa orë që vjell. Sa kohë ke që vjell? Ka vjell çdo orë. Dhimbje barku, diarre, dhimbje stomaku, të vjella. Ajo ka muaj të tërë që vjen në urgjencë pa arsye të qartë për simptomat e saj. Pas disa analizave, ngrihen dyshime për shumë gjëra, helmi mushqimi,
gastroparezis, sëmundje e Crohnit, peritonit, probleme mëlçie. Doktorët kanë shumë teori, por asnjëra nuk jep rezultat. Ndërkohë që netët e ngrohta të verës fillojnë të largohen, një gastroenterolog ia çon të sëmurën doktor Nasir Hakit, mjek i problemeve të brendshme. Po përsëritej një njëjtë gjë. Ajo vinte në spital, bënte serume, qëndronte disa ditë, përmirësohej dhe kthehej në shtëpi. Pastaj pas pak ditëve kthehej në urgjencë me të njëjtat simptoma. Niveli i sheqerit është ngritur, të vjellat dhe diareja, flasim për gastroparesis. Veprimi i zorëve ngadalsohet për shkak të diabetit dhe ato nuk lëvizin më. Do të doja të t'jepja gliburit. Besoj se do ta ndihmoj trupin ta përdor me efikasitet insulinën. Mëngjesin tjetër gjaku i linit dërgohet për analizat e tjera. Çuditërisht niveli i saj i sheqerit ishte normal dhe nuk gjetëm ndonjë provë që të ishte diabetike. Pastaj, simptomat e linit u zhdukën, po aq shpejt sa erdhën dhe mjeku e nxori nga spitali. Ajo ju kthye punës si programuese kompjuterash dhe projektit që ka me të shoqin, ndërtimit të shtëpisë së ëndrave. I pëlqente gjimnastika dhe puna në natyrë, duke se jeta ishte kthyer në normalitet. Por kjo periudhë zgjati pak. Linit i kthehen simptomat brenda disa javësh. Cikli i dhimbjeve ishte më i fortë se më parë. Por pavarësisht disa vizitave të tjera në spital, ku Lini mbaj për analizat vazhdueshme për 2 deri në 6 ditë, doktorët nuk e kishin iden se çfarë shkaktonte të vjellat dhe dhimbjet e forta të stomakut. Pasi kaloi muaj të tërë me dhimbje, Lini filloi të ndiej e pashpres. Pas vizitës së 5, disa prej nesh filluan dyshonin se simptomat e saj mund të mos ishin reale ose mbase kishte probleme me ngrënien. Zonja Majlem. Lini preku fundin. Doktor Haki e shtiu Linin të fliste për problemet e jetës së saj personale. Ajo flet për stresin në punë dhe faktin se i shoqi ka një vit pa punë. Veç kësaj, kosto e ndërtimit të shtëpisë ëndrave e shtonte peshën e problemit financiar. Këto ishin gjërat që na shtynin të besonim se ajo vuante nga ankthi apo nga çrregullimet e stresit. I shqetësuar nga simptomat që rishfaqeshin, doktor Haki sugjeroi se ajo mund të kishte probleme të imagjinuara. Lini reagoi ndaj këtij aludimi. Mendoni se po smurem nga shqetësimi? Nuk doja të vazhdoja më me pyetjen apo ja shkaktoja vetvete sëmundjen. Por me kalimin e ditëve, shëndeti i Linit filloi të përkeqësohej. Trupi i saj po nxirrte çdo gjë që hante. Tani ajo donte vetëm që vuajtje të mbaronin. Kisha arritur në një pikë ku ndjehesha e qetë dhe doja vetëm të qëndroja shtrirë. E dija që isha shumë pranë vdekjes në ato çaste. Ky dështim u kthye në fiksim për doktor Hakin. Pastaj ndodhi diçka krejt e papritur. Vazhdova të mendoja për të kur njëherë u zgjova papritur në mes të natës. Doktor Haki papritur kuptoi diçka. Lin Majlemi nuk donte të vdiste, por nuk ishte asnjë shpresë tjetër derisa doktor Hakit i lindi një mendim në mes të natës. Nëse kjo nuk jep rezultat, atëre pasojat janë përfundimtare. Lin Majlemi ka luftuar për muaj të tërë me një sëmundje fantazmë. Ajo është e dobët, delikate dhe po merr fund. Askush nuk e di pse. Mirë je zemër. Shkëlqyshëm. Më pëlqen shumë ti kaloj mbrëmjet kështu. Por një natë, ndërsa Lini dorëzohet për ballë dhimbjes dhe humbet shpresat për gjendjen e saj të rënd, doktor Nasir Haki bëri një zbulim. Nëse dyshimi i tij deli vërtet, atëherë do të bëj nami. Gjej një të afërm, fol me policinë, raporto gjithçka dhe mos i zër besa skujt. Kisha lexuar një artikull mbi elmimin me arsenik në Bangladesh nga jam edhe unë. Ky elmim kishte prodhuar sëmundje të ngjashme me kolerën dhe për vite me radhë nuk ishte zbuluar sepse kolera në atë kohë ishte shumë e përhapur në Bangladesh. Mendova se ishte pak dyshimi i egzageruar, por ja vlente. Pa ia treguar dyshimet e tij që mund të sillnin akuza kriminale, doktor Haki e analizoi gjakun e Linit për helmim me metale të rënda. Ne i bëm analizat për mërkur, plumb dhe arsenik. Të gjithë këta përbërës helmues mund të gjenden edhe të kushqimet e zakonshme, edhe të korendit shtëpiake. Mërkuri dhe arseniku gjenden edhe të këpeshku, ndërsa plumbi gjendet edhe të këboja. Këto metale të rënda
mund të mblidhen në trup dhe të shkaktojnë vdekjen. Nëse nivellet e elmimit të linit ishin të larta, atëherë dikush apo diçka në ambientin rreth saj po e elmonte me ngadalë. Rezultatet na erdhën 2 javë më pas dhe në fillim su besova syve. Nivellet e zakonshme të arsenikut në urin duket të jenë më pak se 50 mikrogram për litër. Kur pash këto nivele më zuri frika. I telefonova linit në shtëpi dhe i thashtë linte gjithçka e të vinte me njëherë në zyrën time. To see these levels. So I called Lynn at home and I told her to drop everything and come into my office right away. Më mirë ulu. I tregova rezultatet. Në fillim ajo nuk besoi. Testi ka dalë pozitiv për arsenik. Si? Niveli 200 konsiderohet ekspozim shumë i lartë. Ti e ke nivelin 25 herë më të lartë se kaq. Më kapi një ndjesi e rëndë fundosje. Ajo kishte frikë, po dridheje gjitha. Mendimi i parë që na erdhi ishte kush po e helmonte. Doktor Haki hapi një derë që mund të tregonte një anë të errët të këtij misteri. Si i ke punët në familje? Në ato momente nuk mund t'i besoni maskujt, ndaj i thasht të mos fliste me askënd për këtë, por me lejen e saj lajmëruan policin për të njoftuar për situatën. Doktor Haki e paralajmëroi linjen të mos kthej as në shtëpi dhe as në punë. Ajo mund të kishte pasur kontakte me arsenikun, ose t'ja kishin dhënë në një nga këto vende. Trupi i saj ishte ngopur me arsenik dhe një dozë më shumë do t'a kishte vrarë. Ai më shpjegoi se duhet të bënim diçka për ta nxjerr helmin nga trupi. Mjeku donte që të shkoja në spital, por unë nuk doja të shkoja më atje. Nuk më la të dilje nga zyra derisa pranova të shtrohesha në spital. Helmimi me arsenik kurohet duke i dhënë pacientit element kimik për të hequr arseniku nga trupi. Megjithse ishte diçka e mirë që u zbulua arsyeja për simptomat e linit, fatkeqësisht nuk ka kura për helmimin me arsenik. Ekziston një terapi për të minimizuar dëmin nëpërmjet elementit të njohur EDTA. Ai heq aq sa mundet nga helmi. Me zbulimin e helmimit me arsenik ishte e qartë se kjo do të kthej në një çështje kriminale. Tani kërkimi për sëmundjen u kthye në kërkim për vrasësin. Alo, Tom ku je? Nuk i thash burrit se si ishte puna. E di zemër që është budallëk, por nuk flas dot tani. Kam doktorin këtu. Ai mund të më telefononte dhe të fliste me mua, por nuk duhet i thoja as atij gjë sepse nuk donin që ai të dinte se çfarë më kishte ndodhur. Të gjithë të njohurit e linit ishin të dyshuar, me Tomin në krye të listës. Nuk i thosha dot as kolegëve dhe as familjes. Nuk mund t'i thosha as kujt se si ishte puna. Trajtimi për heqjen e arsenikut nga trupi i linit doli me sukses. Ajo doli nga spitali, por përballej me frikën e saj më të madhe. Pse dikush po përpiqet të më vrasë? Lini mbante mend se një mosmarrveshje për një pagesë kishte çuar në bllokimin e automjetit dhe sekuestrimin e tij. Prit një herë. Po më merrni kamionin? Po, dhe për këtë mund t'i telefonosh kompanisë së financave. Ai nuk i mori parat, aq shpejt sa e mendoi, dhe më sekuestroi kamionin. Telefonoi kompanisë së financave. E hutuar, Lini po mendonte se mos kjo marrëveshje e vogël financiare ishte kthyer në diçka më të madhe. E mendova edhe një herë se kush mund ta bënte këtë. Mendova mos ishte ndonjë fqinj. Madje mendova se mos dikush po na hidhte arsenik në ujë. Vura shirit si për zorve deri tek ruloti për të parë se mos dikush ngacmonte ujin. I put tape over the hoses to the travel trailer so that I could tell if somebody had tampered with them. Me gjithë paralajmërimet e policisë, Lini vazhdoi të jetonte me të shoqin. Nuk mendova se Tomi donte të më helmonte. Kalova 6 muaj agoni dhe mendoj se dikush që jeton me ty vazhdimisht duhet të urrej shumë për të të bërë të tilla gjëra. Someone to be with you day in and day out. They would have to hate you tremendously. Ata vazhduan punën me shtëpinë e tyre të ëndrave. Pa kaluar shumë kohë, erdhi policia.
Zoti Majlem? Thomas Majlem? Më tharën me njëherë se po kryeni një hetim për tentativë vrasje. Po. Kemi disa pyetje për ju. Më intervistuan si kur po përpiqesha të vrisja gruan. Më pyetën drejt për drejt. Jo, u thash. Nuk po përpiqem të vras gruan. Pse duhet ta bëj këtë? Mendoj se arritën në këtë përfundim për shkak të disa gjërave. Ishim futur në borxhe për shtëpinë dhe unë kisha siguracion jetë nga puna. Më kërkuan të kontrollonin shtëpinë dhe u thash, pa tjetër, s'kam asgjë për të fshehur. Kur policia kontrolloi terrenin, gjeti disa prova. Më falni, zoti Majlem, çfarë po bëni me këto materiale? Kisha kohë që merresha me rregullimin e kopshteve dhe kisha licencë për të përdorur pesticide. Kisha edhe disa materiale me arsenik. Duke i qartë se Tomi kishte mjetet, motivet dhe mundësit për të vrarë gruan. Tomi merre me pjesën më të madhe të gatimit në shtëpi dhe kishte mundësit me hitë të arsenik në ushqim. Ishte vërtet diçka e frikshme të mendoja se dikush po përpiqej të të vriste dhe nuk e dija se si do ta bënte. Por më tepër mendoja se nuk do të ndalej. Lini kishte 6 muaj vuajtjes të rënda fizike dhe mendore. Pastaj erdhi dhe diagnoza e lmimit të rëndë me arsenik. Tani policia po hetonte të shoqin si vrasësin e mundshëm. Vetëm se ajo që do të ndodhte më pas do ta zgjidhte përfundimisht çështjen. Lin Majlemi kaloi disa muaj me një sëmundje të tmerrshme dhe pa shenjë shërimi. Pastaj, bashkë me shpresën, erdhi edhe brenga. Ajo për pak vdiq para se të diagnostikoi me helmim arseniku. Filloi një hetim kriminal. Si shkon martesa? Bashkëshorti i saj, Tomi, u bë i dyshuari kryesor. Do të duhej të ishte vërtet i pamëshirshëm për ta bërë dikë tjetër të vuante aq shumë. Nëse Lini e pranonte se vrasësi mund të ishte i shoqi, e gjithë bota e saj do të shkatërrohej. Prokurori e çoi çështjen deri para gjykatës së lartë. Nuk e besoja dot që po më çonin në burg. Nuk kisha asnjë mbrojtje. Mosbesimi dhe frika mes të dyve shkaktoi një tronditje të madhe emocionale. Por situata e çuditshme e çiftit u ndërlikua më shumë kur Tomi filloi të ankohej për simptomat e ngjashme me të Linit. Nuk po ndihem mirë. Mendova se kisha ngrënë ndonjë gjë të prishur. Tomi shkon në spital, ku e viziton i njëjti mjek që zbuloi se Lini po helmoi, doktor Nasir Haki. Tomi erdhi në urgjencë me simptomat e ngjashme me Linin, dhimbje stomakut, përziera dhe të vjella. Në fillim situata ishte shumë e keqe, sepse ai ishte shumë i smur dhe me simptoma shumë të ngjashme me Linin. Mjekët i bën analiza Tomit për infeksionet e mundshme si HIV-i apo hepatiti, por nuk gjetën asgjë anormale. Autoritetet besonin se sëmundje e Tomit ishte një veprim që kërkonte të shmangte vëmendjen nga ai. Por çdo e dhënë të drejtonte tek Tomi. Policia e shtoi presionin. Departamenti i policisë së Hernandos nuk arriti të më detyronte të rrëfesha. Pastaj thirrën një mik që punonte në FBI. Aty çështja mori një tjetër kthesë të çuditshme. Gjoja e parë që më pyeti, më kanë thënë se po ndërtoni një shtëpi. Po, është e vërtetë. Po përdorni dru të presuar? Po. Agenti e pyeti Linin nëse mbante rroba mbrojtëse kur punonte në shtëpi, por Lini tha se mbante vetëm bluzë dhe pantallona të shkurtra dhe se nuk vinte dorashka. Ata po i bënin të gjitha vetë, sharonin vetë dhe thithin plurin e drurit, nuk kishin marrë masa mbrojtëse. Një vit dhimbje, vënia në dyshim e shëndetit mendor të Linit, një hetim kriminal, akuza, paranoja. Mos vallë të gjitha këto ishin shkaktuar nga druri? Druri i presuar ka një element mbrojtës të quajtur CCA. CCA-ja është arseniku i kromuar i bakrit. Deri në vitin 2003, ky element ruajtës u përdor nga industria e drurit.
Nëse druri sharohej ose digjej, ky element kimik shlirohej në ajër dhe të gjithë ata që nuk mbanin maska apo veshje mbrojtëse, si kërkohej nga shenjat paralajmëruese, mund të helmoheshin. Koha e sëmundjes së Linit, vizitat e saj në urgjencë dhe shtrimet në spital kanë ndodhur në kohën kur ajo shkonte të punonte te kabina. Sëmure një ditë pasi kishte qenë te kabina. Kjo mund të shpjegonte edhe sëmundjen e Tomit, por pjesë e misterit është edhe fakti se nuk ka prova bindëse që njerëzit të sëmure në këtë mënyrë. Duam të testojmë flokët tuaj për helme. Nëse se keni problem, t'ju presim pak flokë. FBI-a mori kampion e floku nga gruaja ime dhe unë, dhe i dërguan në Quantico të Virginias. Pastaj rezultatet bënë që autoritetet ta hiqnin Tomin nga lista e të dyshuarve. Tekniku i pyeti agentët e FBI-s se sa kohë kishim që kishim vdekur, kur i çuan kampionët e flokëve, dhe agenti i FBI-s i tha se ishim gjallë. Tekniku ju përgjigj, është e pamundur. Tom, arseniku në trupin tënd është nivele më të larta se të Lini. Sasit e ndryshme të arsenikut në gjatësinë e flokëve të Tomit dhe Linit i kishin dhënë mundësi FBI-s të kontrollonte ekspozimin e tyre javë pas jave. Hera e parë që arseniku u fut në trup ishte një javë pasi kishin filluar të ndërtonin platformën e shtëpisë. Mjekët na thanë se nësi afroheshim më arsenikut, mund të vdisnim. Dhe me shëndet nuk kemi qenë më si më parë. Nëse vazhdoni të ekspozojeni, mund të sëmureni me kancer në lëkurë, tumore të brendshme, sidomos të fshikzës dhe të mushkrive. Ekspozimin ndaj arsenikut mund të ketë komplikime dhe probleme afatgjata. Asnjëherë nuk e merr plotësisht veten, sepse gjithmonë ke frikë. Më kap një frikë e madhe kur vjell. Rreth një vit pasi Tomi u shpalli dyshuar, juria nuk e akuzoi për vrasje të mbetur në tentativë. Sot, as policia e shtetit dhe as FBI-a nuk e shohin si të dyshuar për elmimin e të shoqes. Askush tjetër nuk është konsideruar i dyshuar nga autoritetet. Që nga viti 2003, si rezultati një marrëveshje vullnetare mes industrisë dhe agjencisë së mbrojtjes së ambientit, druri i presuar që përmban materialin CCA si ruajtës nuk shitet më për përdorim rezidencial. Çifti Milem hapi një çështje civile kundër disa kompanive që merreshin me prodhimin dhe shitjen e drurit presuar. Të akuzuarit i hodhën poshtë me forcë të gjitha akuzat e Milemve, se produktet e tyre u kishin shkaktuar sëmundjen. Në janar të vitit 2007, gjykata u dha të drejtë akuzuarve dhe hodhi poshtë çështjen e Milemve, pasi pa se të akuzuarit kishin përmbushur çdo kërkesë të programit për paralajmërimin e konsumatorëve dhe asnjë dëshmi nuk e mbështeste pretendimin e Milemve se druri i presuar është shumë i rrezikshëm. Tomi dhe Lini kanë zgjedhur të mos kthehen më kurrë në shtëpinë e tyre të ëndrave. Ky rast më ndihmoi të shihja përtej limiteve, të mendoja të gjitha mundësitë, por mbi të gjitha t'i besoja pacientit, sepse për pak e hodhëm poshtë çështjen e Linit, duke e konsideruar si paciente me probleme mendore.